ashtu dhe Partia Demokratike 20 shkurti do të jetë dita kur do të dëgjohet zëri i bashkuar i të gjithë qytetarëve kundër kësaj qeverie, e cila po shkel hapur ligjet dhe kushtetutën. Kështu është shprehur nga Koça, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ndërsa ka bërë sërish thirrje për pjesëmarrje në protestën e nesërme. Me Partinë Demokratike, me opozitën dhe me bashkimin e gjithë njerëzve të lirë, t'i japim sinjalin më të fortë kësaj qeverie nesër nga sheshi Skënderbej. T'i japim paralajmërimin më të fortë. Ndal sulmin dhe revanshin ndaj lirisë. Ndal sulmin dhe revanshin ndaj demokracisë. Ndal sulmin dhe revanshin ndaj votës lirë. Ndaj sulmin dhe revanshin ndaj kushtetutës. Ndal sulmin dhe revanshin ndaj institucioneve të pavarura. Kundër papunësisë, kundër rritjes taksave, kundër rritjes çmimeve, paralajmërimi më i fortë nesër nga sheshi Skënderbej, me zërin qytetar të Korçarëve dhe zërin e gjithë shqiptarëve të lirë. Revanshi kundër ligjit është produkt i qeverisë Rama Meta, tha Basha, ndërsa theksoi se janë pikërisht të rinj që do të mësojnë politikës se janë gati të përballen me antikushtetueshmërinë. Janë gati të japin gjithçka për idealet, parimet, normat që ne mbrojmë dhe përfaqësojmë, po janë gati të përballen me ne në vinë e parë, në radhën e parë, me antikushtetueshmërinë, antiligjin dhe çdo përpjekje arbitrare arrogante kësaj qeverie që duke penguar rrugën e Shqipërisë drejt Europës, mundohet të pengojë rrugën e të ardhmes së këtyre të rinjve dhe qindra e mira të rinjve tjerë anë mban Shqipërisë. Basha është ndalur edhe tek premtimet e pambajtura të kryeministrit Rama, ku sipas tij kjo qeveri po kthen paligjshmërinë dhe mashtrimet si dy kolona identifikuese të politikës antidemokratike.